Qysh krejt djemt m'doket që fjalën fake e kene. Që tash ti veç i të fol pa lidhje, edhe veç eh, të tham diçka. Jo hiç valla. Jo po vallai. Që unë e fola për shembull çto që e pash. Te unë s'ja qëllove. Leo, to zemrën, po unë nuk foli pa fakte dhe argumente. E hajt bash po du me ditë qato fakte dhe argumente. Hajt. Ai, le, le, le. Po jo, seriozisht, bash po du me ditë, hajt. A u bone xheloz ti a? Jo, po çka m'u bo xheloz? Ja, pak po, valla, se kur thash që jam pak të ndru qerja. Mos u muno me mshef, pranoj pak që të dhimte. Po normal që më dhimte. Se ti qysh menjëherë më shkoi menja ti me djem tjera, aj zot. Leo, faktet edhe argumentet e mia janë te vllau jem. Te vllau yt? Po pse çka menove ti? Po ku po di çka menova unë, ku di për kanë folshe ti? Unë her pas here mes veç me vllaun në shpi. Edhe ai më livdon se qysh e bëj bukën. A si vjen mami thot, a, me bukë mamit nuk ka. E, bre vallë që më tranove. Boll mirë po ta bajka vllau yt. E dhe më stopën palaçinkat edhe e pash që fort xhelozove. Më rada më të më rada më se kam qef me lypë. Wow, sa bukur. A po të pëlqen? Tepër shumë. Jo, po tash duhet me ia nxjerrë yndyrën telefonit. Ha, po të lutna shumë. Hey, so nice, po del a. Ja. Prit, prit. Qiki do teket. E more Leo, more Leo. Çfarë rrenë që e tradhtori ishe konë. Se kurrë s'ma kish marrë menja që më në më ndolë qështë. Mm. Po të shijshme. E zemër ma, ma mirë po i baj una, ma med. A dhe qysh, pak ma herët ma dhe një mësim shumë të mirë. Po, a? Mm -hmm. E do më t'ja bëj sikur vllavit. Na po sheh që krejt njëjtë jene. Mhm. Mm Veç u dokum që është se çfarë? Na, jo hiç valla, se budall jena na. jo hiç mos kesh. A di pse po më keshet? se pak ma herët, më bone një zero. e që tash jena një një. Edhe atë çka shuj, lëm të shijoj se më knaqet. Hm? Në gjymi, në gjymi edhe një pesë. Qysh po shkojnë punë, kusho? Hajme, kusho, nuk o keq. Kish mujtë ma mirë, po s'është keq, s'është. Qysh po menon se bon ma mirë? A po të pengon nikush n'punë a shka? Fol mos bon gjeste, po kallzom a po të pengon nikush a qysh? Pse a, pak po doket që po shesim, a? Hej, ja, s'është pak, po këto ditë po më duhen shumë ma shumë lek, e duhet pak ma shumë me shit. Po shka po të vinë lekt? Për naj telashe, a kështu veç për qejf? Jo, ja, telashe, jo, po, po më duhet me ndreq një vilë në katun e koxha shumë pare po më duhen. Aha, aha. A valla ndash ashtu, veç lokal fitës mujna me rrit punën. Qoftë se shesim aty, qështu vazhdon niveli i shitjes. Dhe pse s'po shet ti aty? Se s'po lën fit atë. Ah, e kuptova. A thu, çka po na thot more ky kusha i fisit? Ej, hajt bo blena në punë tona. Qa po vjen me na shit men? Ana pare. E kështu pra kusho. Me shit edhe në lokal të fitës, domethonë, fitimet janë edhe ma të mdhaja. O, qysh jo, edhe po pysish a? A din që po puna aty? Se aty po rrinë shumë djem të ri. Edhe, po kanë lekë shumë. Për çmim, as po bajnë muhabet. Domethonë, me shit te Fita, une lirisht po mujkna me nis villën. Po asnjë dyshim, sigurt e ki ato. Ah. Sipas logjikës thjesht, Fita mu po ma nalka punën me ndreq villën, a? Pa e tash me kqyr pej një kondi tjetër qashtu po i bjer vallai. A jo këta nuk muj me leju unë. Tung pra kusho e jemi në kontakt. Ku po shkon kusho? Kom punë. Po iki një. Okej, okej. Ajde. Çka the ke kusha o bir? Vallahi hiç s'e di be bir, veç u çu, edhe eci. Po, po, be bir, po, para se m'u çu, ju bat muhabet. Po ka dalë be bir, mos i hi fellit, mos u ngut. Ani bir, ani, unë ka dalë una, ka dalë, ka dalë, ka dalë. Po dhe, qashtu, ka dalë, ka dalë, ka dalë, mos u boni padurueshëm. Qështu? Pse bre djali jem e murra ato, ka e ditë nana jote. O, fa zemra po do me m'dalë prej venit. Qa bon veti kështu? Ka ndodhë qa ka ndodhë, s'ki qa bon më tash. Jo, be shokë, nuk është ashtu. Unë dhe shkatroj vetin pra tash. Po Milot, e din që unë atë më pas shokun më të ngushtë. E di, e di. Bile edhe në punë, ti e ke parë që kurrë s'i kam thonë me punu. Për ato s'kisha më kallzon, bile pak si tepër pa të liru. Po të kallzoj që edhe në punë pata fitu me e marrë, thosha, po na prishe shoqnia, po ty apo kushtet, po ta vendos me e marrë. Mirë ke bo, a ke pa, puna s'u ka idhnu mes vete. Puna nuk na idhnoi, po na idhnoi diçka tjetër që ëndërr me pas pa isha mërzit. E lene mo, për një me më ndodhë. Unë të kisha thonë qetësohu njëherë, mos ja rëno vetit. Të thonë mas do ditë të thirre Artin, e fulish me dhe i sqarojsh do llafe. Që e në Artit? Çka ka more, apo më duket është e kajt? Po shkoj të këshyri? Le, mos u ngut, mos u ngut se mos është Arti këne pare, mos bo probleme në rrugë. Jo, ma për atë mund, as ma një bile hiq. Unë shef, bon çka dush, se unë po iki se jam lodhë shumë, nesa kom u çu herët. Okej. Nata. E, burime. E, valla, s'kom çka të bëjnë, se vetë a ka kajtë edhe ty. Kujna sa ka në Sarën. Ej, mos u mënu kështë po bëj filma tash. Qysh je, a je mirë? E, a je mirë? Mirë, mirë. Ti, a je mirë? Çka të ka mërzit kështu? A muj me të nimu naj sen? Burim. A e ke ditë ti? Për çka? S'pe di unë. Qysh s'pe di, bre? Me të shku shoku në gurbet. Edhe ti mos me ardhë me na kallzu neve, a? Pse, kush u ka nisë për jashtë? Qysh kush o Burim? Mos u bon kishe s'pe di. Pasha zotin tete, unë se janë s'jam tu ditë. Tete, ça ka ndodhë, të lutem kallzom. O Burim. Arti u nis për Gjermani pa e ditë na hiç. Qysh? Kur ashtu? Nuk e di as kur, as qysh. Pse më shoku jam kështu? Tete, ku je tu shku ti? S'di as vetë. Veç me shku me hup me kon ma mirë. Jo, mos fol ashtu tete. E çka me fol unë e shkreta? Po, me fol pak ma ndryshe. Shyqyr që u shku, me i ndreq punë pak ma mirë, kthehet prapë ai. Po, ani bre Burim. Ani me shku, po jo qështu Pa fol me neve, pa fol me prind vet. Edhe ashtu kërkush s'e kish nalë, se s'kish mujt. Po baci Hasan, ku është? N'shpi e kom lanë atë. Okej, hajde.